Frika nga lufta bërthamore, kreu i NATO-s paralajmëron Rusin. Kreu i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë konferencës për shty paralajmëroi se lufta e Rusis në Ukrainë mund të shkojë deri në një konfrontim bërthamor midis Moskës dhe Perëndimit. Rusia duhet të ndalojë këtë retorikë të rrezikshme të papërgjegjshme bërthamore, tha Stoltenberg. Por le të mos ketë dyshim për gatishmërinë tonë për të mbrojtur dhe mbrojtur aleatët kundër çdo kërcënimi në çdo kohë, ka thënë ai më tej. Rusia duhet të kuptojë se ajo kurrë nuk mund të fitojë një luftë bërthamore, tha ai në prag të një samiti të liderëve kombëtar të Aleancës Ushtarake Perëndimore në Bruksel. Stoltenberg, megjithatë, riftheksoi se NATO nuk është pjesë e konfliktit.